Faleminderit, fjala për ju, zonja Kokalari. Mirëdita konservatorëve shqiptar. Mirëdita të gjithë atyre që kanë ardhur nga Amerika dhe gjithë atyre që kanë ardhur nga Europa. E kam të pamundur të ri para jush dhe mos them dy fjalë për kushtetutën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ku konservatorizmi amerikan bazohet dhe të cilës konservatorizmi shqiptar duhet i referohet. Kushtetuta e Amerikës u firmos nga 56 bura shteti, që u betuan të japin jetën e tyre dhe të rrezikojnë pasurinë e tyre për t'i dhënë lirinë e plot shtetasve amerikan. Kur ajo e tyre krijoi një kom bazuar në kërkesën universale për dinjitet njerëzor. Është ky dinjitet që zoti Berisha kërkon sot e kësaj dite. Është ky dinjitet që ne kemi nevojë t'ia kthejmë Partisë Demokratike. Sot është fillimi i fundit të PD-s opozitare dhe është fillimi i PD-s konservatore. Besi të tillë po e pagëzojmë në këtë stadium. Një nga fjalët që ka thënë Benjamin Franklin është se ne o duhet rrim të bashkuar o do varemi veçmas. Sot ju keni treguar që jeni të gjithë të bashkuar dhe dua të falenderoj të gjithë delegatët që firmosën dhe vendosën të vinë sot këtu për të shkarkuar Lulzim Bashën. Lulzim Basha e pati vetëvrasjen politike në 9 shtator kur vendosi të nxjerrë zotin Berisha nga grupi parlamentar. Ky ishte edhe fati i mirë i PD-s konservatore. George Orwell thought, liria është e drejta që ti thoni jo, dhe ju sot po i thoni jo korrupsionit dhe mafjes që ka kapur pen kryesinë e Partisë Demokratike. Unë ju garantoj se zoti Berisha, që do jetë kryeministri i ardhshëm i Shqipërisë, dhe fusi Shqipërinë në komunitetin europian. Por duat ju them që unë nuk e dua Shqipërinë si Europa, unë e dua Shqipërinë si Amerika. Sepse Amerikanët janë aleatët tanë më të mirë. Dhe nuk flasë për aleatët që i kanë dalë në krah Bashës dhe elementve të George Sorosit, që lëvrojnë e departamentin e shtetit në Amerikë. Por ata kam vetëm tre fjalë. Let's go, Brandon! Sot keni ndryshuar metodën se si Partia Demokratike do funksionojë, se cili nga ju keni të drejtën e votës, dhe se cili nga ju keni të drejtë të zgjidhni një kryetar dhe ta hiqni një kryetar, pa që nevoja për të shkuar gjatë 3 muajve torturë për të shkuar nga një qytet në një tjetër. Megjithatë, gjithashtu duat ju them se foltoria duhet ju mësoj mënyrën se si bëhet fushata elektorale, jo vetëm në Amerikë, po dhe këtu në Shqipëri. Është metoda më e mirë për të lidhur me popullin, me votuesit dhe për të qenë më pranë halleve të shqiptarëve. Që këtë jetë tutje do kemi meritokraci në Partinë Demokratike. Ju falemderit të gjithve, falemderit zoti Berisha për forcën, për energjin që ke sjedhur dhe për që mbajt e fjallën për të kthyer këtë parti në një parti demokratike, konservatore dhe Belin Këliqi dhe të rinjt e Republika e Konservatorve ka një detyrë ta marrin këtë parti dhe 30, 40, 50 vjet që sot ta mbajnë, ta konservojnë dhe ta ushqejnë dhe ta ruajnë me çdo mundësi që kanë. Zoti ju bekoft juve, Zoti bekoft Shqipërinë dhe Zoti bekoft Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit.